Mal bajik lajova, hova. Jedna që parti në PDK, kadri veseli në Burhoni, jala une glova. Bravo! Ua të mash për një kadri veseli, da i dhe povshan që veri apete. E në para mali veselo, i non mali moles. O partin për dëkën e klon, Burhani, fush Kosovës. Bravo, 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 bravo. Sot dhe me që po miru popshim, ose lo ma shumë poqim.